Para lajmërimi frikshëm nga shkencëtarët, ju tregojmë se çfarë po e kërcënon fatin e jetës në tokë. Më shumë se 14.000 shkencëtar kanë nënshkruar një deklaratë ku thuhet se planeti është në gjendje të jashtëzakonshme. Shkencëtarët i kanë thënë agjensisë franceze Presse se nga 31 parametrat ekologjik që i duhen tokës, 18 prej tyre po përballen me rezultate të dobta. Nivelet e metanit atmosferik dhe dioksidit karbonit thuhet se janë në shifrat e larta, ndërsa akulli artrik dhe akullnajat janë në një nivel të ulët. Gjithashtu, problematika e rritjes së nivelit të detit dhe temperaturave oqeanike nuk është dukur, së bashku me rritjen e shkallës së shfrytëzimit në Amazon. Pas një hulumtimi të ngjashëm në vitin 2019, ata thanë se ka një rritje të papar në katastrofat klimatike botërore të tilla si përmbytjet në Amerikën e Jugut dhe Azin Juglindore, valët përvëlluese dhe zjarret në Australi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe ciklonet në Afrikë dhe Azin Jugore. Deklarata u nënshkrua nga shkencëtarë të 153 shteteve dhe ata zbuluan shumë shenja alarmante. Autorët shkruan: kriza e klimës ka mbërritur dhe po shkallëzohet më shpejt nga sa prisnin shumica shkencëtarve. Është më rënd se sa pritej, duke kërcënuar ekosistemet natyrore dhe fatin e njerëzimit.